Unë e kam edhe një këshill tjetër në këtë hutbë të xhumës, në kohën e fundit që është bërë edhe aktuale, lidhje me bombat e rrenshme. Këto bombat e rrenshme të cilët na i kanë marrë qafë fëmijët e tonë në shkollat tona, është një këshill për juve si prindër, por para se gjithash e këshilloj edhe unë vetveten time si prind, por edhe juve si prind, që t'jenë kundër lëshimit të fëmijëve nga shkolla. Sepse, sikur si jeni duke parë vetë të ndëruar të pranishëm dhe të ndëruar vëllezër, na i kalon fëmijët e tonë me hendikep dhe me pasoja për shkak të këtyre friksimeve dhe këtyre bombave të rrenshme të cilët po i ne paraqesin nëpër shkollat tona. Ajo që ka është më e keqja, kur edhe disa mësimdhënës janë përkrahës dhe përkrahin këtë bombë të rrenshme me të vetmi qëllim, vetëm se vetëm mos mbahet arsimi dhe mos mbahet edukimi nëpër shkolla, por që të fillon prap kimësim të mbahet online. E kemi pa neve se kimësimi online gjatë kohët kur u sprovu me pandeminë sa ishte i suksesshëm. Fëmijët e tonë na mbetën gjysatak, fëmijët e tonë na mbetën pa edukim, edhe pse sprova e pandemisë ishte ashtu, edhe mësimi online nuk ishte i suksesshëm për fëmijët e tonë. Atëherë na ju themi atyre të cilët janë përgjegjës për këtë punë, zgjidheni problemin e bombave nëpër shkolla, o ju njerëz kompetent. O ju që i keni dikasteret, zgjidhni këto probleme dhe hiquni mësimit online. Pse? Sepse jemi duke i pa fëmijët e tonë se sa janë duke ditën dhe sa janë duke mësu. Fëmijët e tonë kanë problem të ndëruar të pranishëm në arsimimin dhe edukimin në banka shkollore. E lere mo përmes mësimit me distancë edhe lere mo përmes mësimit online, atëherë do qëtë fatkesia dhe do qëtë puna ma e mangët tepër e ma tepër. Duke pas parasysh se këto këshilla ja jap vetë vetës dhe ja u jap juve, të kemi kujdes se nuk është të shku puna mirë të arsimi i fëmijëve tonë me paraqitjen e këtyre bombave të rrenshme. Na lusim Allahun Dhul Gjelal që Allahu gjendjen tonë ta përmisan, lusim Allahun Dhul Gjelal që kjo dukuri e cila ka fillu në kohën e fundit, inshallah sa ma shpet largohët, dhe shkojnë fëmijët e tonë, ashtu si i kanë hije atyre në banka shkollore, që të edukohen, që të mësojnë, aqë se Allahu Dhul Gjelal ju ka dhonë prej dhuntive tyre.